Një detyrë e rëndësishme ju pret sot, punimi i tokës. Agai pret nga ju përkushtim, bashkëpunim dhe seriozitet në këtë punë, sikurse edhe në punët e tjera në fermë, kryesisht me kafshët. Kujdes me ndarjen e punëve. Moza, Blerina dhe Klodi janë ke gomari. Moza, Blerina dhe Klodi. Tre veta për një gomar. Ka një shprehje mamaja ime, këtu i vin mend të marrit. Këtu i vin mend të marrit. Unë di mund ta jap muzhin. Nuk e kam talent. Qetësohu sot i herë. Dëgjova domethënë atë kapon që erdhi dhe tha ti rri, tha se sa ke ardhur, unë bëra ato që ato nuk bën aty, unë e bëra në mëngjes, që të gjithë po pishin kafe dhe po rrishin. Ermiona hedh një fije plastike në kosh, që gjoja mblodhi një diçka, hedh dhe një gur dhe ikën, zhduket. Lira, si e ke nda punën me Visin për serën? Jena për tallava sere. Du me ditë ku të kam paradite, në shtëpi apo në serë? Ke kështu, tu vërdallis. Tu vërdallis. Po kur vjen momenti i punës në dy grupe, grupi laraskave gjinkallave dhe grupi atyre që punojnë. Nuk ka nevojë të organizohet njeri, thjesht vijnë gjithë Po pra. këtu. Kam bërë sot siç u ka dash qefi. Disa janë zgjuar vonë, disa bënin flokët. Kur e them Meri duhet t'i kapi nga veshët. Paktën t'ia rëndoj gjën, se nuk është me dëshirë, është me urdhër. Roli kryefermerit duhet ishte që ta alertonte gjën. Përndryshe është një kryefermer që nuk do të ketë asnjë lloj konflikti dhe debati. Që nuk i bëhet vonë, ajo kuptohet. Futi i kong aty, dil para kamerës, qit çerebel e maro muhabeti. Turpi Zotit, jer gjithë ato derra. Rrinë në hije, shikojnë, vështrojnë, këndojnë, reklama fustanesh, reklama çerebeli. Punë të lehta, nëse s'ka dëni me mja punë të lehta. I tha, unë jam la, tha, nuk. E kujdesi mos m'lagni. Se jam dhe pa qef. Kjo është sfidë për gjithë. Jo, nuk është për gjithë. Po s'është ekip kur s'jam gjithë bashkë. Miau, Jo, mjau, mjau, mos më bëj. miau, Mjau je veti që s'vjen këtu. miau. Nuk e di, a janë ka menojnë, a kanë logjik. Kur një ditë ma herët, ajo tha unë do i laj veç dy rroba dhe s'punoj. Ti mundesh mos më punu, e unë duna më punu gjithqysh. Po jo më po unë kam 4 orë këtu, dëgjoj të përgjumur. Unë e flejnë 6 që unë në 12 që i bje 6 orë, ta flejnë 12 që unë 12 që i bjen 12 orë. Duan dëgjojnë këngët që nxjerrin edhe ky është suksesi këtu. Bukuroshi tjetër. Një tjetër. Po të rri unë këtu 5 orë, fik diellit, e vetmja gocë, e dëgjoj një çunak që maksimumi që bën është gjumi. Gjinia femërore që s'bojnë kurgjo atë i ruajnë thojt, nuk guxojnë me fol më kurgjo hiç. I rri menja se po ha zagarin lepri. Shkoret. Më vin këtu si parad moda.